Për qëndetje që kustemi, edhe një recept të ta bëjë të turshijës, i ku bje 3 kilogram bamburka, këto specat bamburka, si ku shti që si ti prevoj shka do të bohen, për bërcit janë këtu, 3 kilogram speca bamburka, 2 karota, magdonos kom sa dush bol, hudra, 2 hudra, tu e kam 1 kile e gjys uj, i kom bol me ufull, i kom qitën, 100 ml ufull edhe pjaqet 60 vaj. Bojsha do të bëhen, bismillah. 100 ml kanë ufull, 60 vaj. Këtu i kam sheqer, edhe kryptu të rash i kom bo bashk, pjaqes 3 luk, edhe mbrenda i qestane. 3 luk ose 4 luk. Përzime janë me preshak, me kreta, edhe i ndoj të vjoj, i shtim me vaj, këtë recept të mirë dhe të bëjë krati me vaj. Dhe të këshmirim, e kom tek në 3 kilogramve. Këtu i përbloj specat shti, edhe i shti në vaj, i hek paprikat, specat bartë mirë janë, fort. Vale është të vlu, bismillah, ja nisi me pregatitën, specat, e shi në val, ja rotojnë alaton, keton, ka pak minuta i mojnë, sa ta marim pak një njërë, edhe gjesim në korpën dhe i mbulojnë me një rëndë me kapakun e të nxirës. Gjesim në plastikun. Shpejt, për 5 minuta. Shpejt si e madhe. Specët e gati, hekim kapake. Ja nisim me pregaditën, bismillah. I renditim specat. Gjesim pak hudrë. Hudrë shumë e du. Edhe magdonos në fund. Edhe ja nisim ti pregadisim. Bismillah. Varm det kom. Varm zet. Gjesim pak kryp të trash. Gjesim pak karotë. Magdonos komboll. Inshallah buhën të mirë. Pa dyshim shumë të mirë ka janë. Vol. Specat të mirë pëdoken shumë. Të nëzat.
Tamam. Uja është i nxehtë që e kom përvluar, specët e nxehtë, këtë unë të nxehtë. Këtë nxehtë që në valë. Edhe steca bamburka inshallah na buhme të mirë, e I hajna me të shnosh, inshallah Allah Zoti na runë shnetin, jetën, mirë. Bamburka kur s'kom shti, o Zot. Qesë më dhe pak, ka ranë fund. Ju përshëndes, këto na buhen apet, kur dush mi qelë mas 5-6 javëve, 5 javëve, 1 mujve, mund mi qelë, mi hangër, na bo fshin mirë, inshallah me shëndetin mi të gjithë, edhe shkus të mi, e vlatë të mi, familjen time, ka e kom, e ka si kom, na bo fshin mirë, ju përshëndes krejve, të gjithëve, unë e kom qef të rëshia me pregadit, shumë I du,